Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Jemi tek libri i Sheikh Uthman el-Khamisit, një epokë nga historia. Jemi duke trajtuar kohën e Aliut radiallahu anhu, khalifatin e Aliut radiallahu anhu, dhe problemet që ka ndodhur në atë kohë. Kemi arritur tek betejë e Nahrawanit në vitin 38 Hijri. Në dersin e kaluar e trajtuam edhe tham që ka ndodhur një fitne për shkak të vrasësve të Uthmanit, apo radiallahu anhu. Dhe Aliu dhe Muawije, apo, ranë dakord edhe u pajtun me një marrëveshje. Mirë po kur u kthyn këta në vendet e veta, dul një grup dhe çfarë ju tha? Inel hukmu illa lillah. I tërë gjykimi i takon Allah subhanahu wa ta'ala. Thot Aliu kur u kthy në Kufe, dhe më pas Khawarijët u ngritën kundër ti duke e akuzuar Aliun radhiyallahu anhu që ka lëshu pe. Sepse ti ke qenë të vërtetën, o vllaje. Dultash ky grupi Khawarijëve, edhe i tha Aliu, ti ke qenë të vërtetën, çfarë po pranon? Çfarë po pajtohesh me Muawijen? Do të më vrasësit e Uthmanit, apo e gjëra të tilla? Atëherë këtu lindi fitnja tjetër. Tamam u pajtun, tamam u largu një fitne, ndodhe fitnja tjetër, akoma ma e keqe. Apo, qëfar than, ata filluan të nxisnin trazira kundër Aliut dhe në gjami ngritën zërat. Si qysh është? Si qysh është karakteristika apo cilësi e Khawarijëve që bëjnë trazira dhe fesate. Në gjami të piskat me ajete kuranore, inil hukmu illa lillah. I tërë gjykimi takon Allah subhanahu wa ta'ala. Pasta i thot, Aliu thoshte, kjo fjallë është e vërtet. Mirë po, në përmjet kësori, fjallë të vërtet, dëshironi me arrit të ke kota. A më këmëtan, ti po e citon një ajet kuranor, po qëllimin e ki diçka tjetër, jo mbost ajetit, mbost komentit të vërtet. Më pas, Khawarijët vranë sahabinë ndërua, sahabinë fisnik, Abdullah bin Hababin, edhe gruan e ti, bile ja shqyen nga barku, e shqyen shtadzonishte, ja shkyen barku në saj. Kështu janë, Khawarijët. Kur Ali u informua këtë, për këtë i pyeti, kush e ka vrar, ata i thanë të gjithë, ne e kemi vrar. Kur Ali u njiti, që e kanë vrar, këtë sahabi, i pyeti, kush e ka vrar pi juve, ata u qunë kretë, na e kemi vrar. S'po të regojmë cili, ma konkretisht e ka vrar. Thot të gjithë ne e kemi vrarë. Më pas Ali u nis drejtyre me një ushtri prej 10.000 vetash dhe i luftoj në vendin e quajtër në Nahrawan. Në më thonë Ali u ngrit me 10.000 ushtarë me shku mi luftu Khawarijët. Nga Ubejdullah bin Iyad bin Amr el-Qari transmitohet të këtë thënë në ditën kur u vra Ali u radhiyallahu anhu erdi Abdullah bin Shaddadi, cili po kthej nga Iraku dhe hyri te shtëpia e Aishës. Duke i bisedu me Aishën, Aisha i tha, o Abdullah bin Shaddad, a do të ma thuash të vërtetën se që ka ndodhë, ma konkretisht? Thot po, më trego për ata njerës kundës të cilës i luftej Aliu radhiyallahu anhu, a ja ktheu, pse mos të tregoj? Oj, Aisha, tha, ajo tha atër, më trego. A i tha, kur Aliu bëri kompromisin me Muawijen, për mos me vazhdu më lufta, atër thot u ngritën kundër ti 8.000 veta nga njerëzit që lexonin Kur'anin. 8.000. Thot pastaj ata shkuan në një vend që quhej Harura në skaj të Kufës dhe nisën me qortu Aliun radhiyallahu anhu duke i thënë e zhveshe nga këmisha atë që ta ka vesh Allah subhanahu wa ta'ala. Bone kapim dhe po thënë u zhveshe. E bone në tekfir. Pastaj thot çka? Dhe nga emri me të cina Allahu të ka mërtuar, pas të shkove dhe gjukove duke bërë kompromis me fina Allah të spana të ala. Kil shupe në fina Allah të spana të ala. Ata e logaritën që ky kal shupe në fina Allah të spana të ala, pse ka bu marveshin me Muawijen që mos me vazhdu me gjakderdje. Mos me vazhdu sahabit, mu myt me një një tjetërën, këta po dolin tash ti ishen hak vazhdo myti sahabit. Kështu pi bjera, po? Pasta i thot, kur Aliu t'i erdi lajmi për qortimin që kishin bërë dhe për ndarin e tyre, ai i urdhëroi një muezin që t'i lajmëroi njerëzit që as kush prej besimtarve të mos hy pa marrë nga një mushaf, nga një Kur'an.
me marrë nga një Kur'an edhe me hinë gjami. Kur unë bush të pia, me ledzues të Kur'anit, Ali u kërkoj një mushaf të madh të imamit, e vendosi para vetës dhe filloj të godas me dorë duke i thënë, o mushaf, folu njerëzve, o Kur'an, folu njerëzve. Ta shatë o që ditën, qa të thonë të, o Ali i thënë, qa i du folë ti? Kjo është në gjyrë, apo këptan edhe laps ka, kjo së folë vetë, apo këptan. Po kjo e kishtë e qëllimin me dorë diku tjetër. Ali u radiallahu që mi bindë ata. Pasta njerëzit e thirën duke e thënë o prisi besimtarve, si po e pyjtë mushafin, a i nuk është tjetër vetëm se në gjyrë mbi letër, kurse ne jemi duke drejtuar me atë që kemi mësuar nga i, që fari duke kërkuar? A i tha, mes meje edhe shokve tuaj, të cilët janë ngritur kundër meje, është libri Allahut. Mes meje edhe ju është libri Allahut. Allahu në librin e ti ka treguar për bashkëshortët, burin edhe grunë. Ka treguar, kur kanë mas marveshje, buri dhe gruja, qka me bo? Thot Allah në Kur'an, në qofë se keni frikë, se prishen mardhënjet, mes tyre dyve, bashkëshortëve, caktoni thot dy gjukaca. Thot, një nga familja e ti dhe një nga familja e saj. Do më thonë, burrat nga familja e burrit dhe burrat nga familja e gruas. Takoni në mes vete, apo? Dhe thot, në qofë se ata dy dëshirojnë pajtimin, Allah do t'a bëjt të mundër pajtimin e tyre. Vërtet, Allah është gjithdituri. A për të në argument më të fort më? Këta kishin probleme në mes veti. Edhe Allah subhanahu te ala po thot merrni dy grupe. Burit dhe gruas. Edhe vazhdoni. Nëse ju doni mu pajtu në mes veti, Allah ju mundësën mu pajtu. Këta, a kanë gjyku me lishtë Allah tash? Si pas tyve s'kanë gjyku. Si pas tyve që është të bivjerë kjo punë. Më kuptanë. Sepse Allah për thot merë një dy dhe pasta ju fën një fjallë të mira me një aspekt që mu pajtu. Dhe nëse ju pajtojni, Allah akoma më shumë ju pajtan me një aspekt. E të një të njëve ka bodhe Aliu me Muawien, radiallahu. Që ka ju më pajtu? Thjesht për mësë me vazhdu fitnja mesin e muslimanve të cekt në dije. Të cekt në dije. Pasta i thot, ndërsa shejtria dhe gjoku i umetit Muhamedit a.s. ka ma shumë vlerë se sa shejtria dhe gjoku i një buri dhe një gruaje. Gjitha ta njerës po mytën, o vla, mi thonë. Gjitha ta njerës. Shumë ma e rëndësishme apo ma e domshme është gjitha ta sahabi, shejtria gjithë sahabive, se sa i një buri dhe një gruaje nëse i shikon, apo? Të ke funi ndonë dhe krypuna, qka hajtë. Mirë pa Allah, subhanahu teala, edhe tek buri dhe gruaja po thotë që mi mledhë dy anët dhe pastaj mu pajtu. Nëse pajtuon, atëherë thot, Allah do t'a bëjtë të mundur pajtimin e tyre. Pastaj thot, ata më kanë qërtuar, që është i tjetër tash, apo, nuk u dalën veç me ata. Thot, ata më kanë qërtuar për atë se kur i dërgova letër Muawijes, shkrova vetëm emrin Ali ibn Ebi Talib. Nuk i thash nga khalifja i muslimanve. Në rëtëni, se Muawije, nuk e pranoj khalifati, nuk ja dha bejan, jo që nuk e pranoj, nuk do ishte me pranoj, mirë po thoshte nëse ti vret vrasit e Uthmanit, unë të hapë për njerë besatimin. Nuk do thot që unë për du mu konë priz, ti priz bosh, mirë po, për me të dhonu në besatimin, apo, ti du të mi gjithë vrasit e Uthmanit. Ndërsa Talha Zuberi dhe Aisha, ja këshin dhonë vish besatimin, para Muawijes. Se pëtini që është beteja, sifinit, ato gjitha mërën që i kemi spjegu. Pasta i thot, kur Suhejl bin Amr erdi të këne, kur ishim zbashku me pejgamberin a.s. në Hudejbje, kur a i bëri marveshe me Kurejshet. Që shfar argumenti? Për njëherë, argumenti. Se këta akuzun Aliun, me qka akuzun, i than që ti e ki përmend veç emnin Ali ibn Ebi Talib. S'ki thon prej kalifit muslimanve. Ti do më thone kjo u lëvetin para Muawijes. Për desa i s'pepranon khalifatin tënd, ti këm gull, ti e kalif, kalif, a më këtan. Atëherë, qëfar këta? Këta u argumentuan me marveqen e Hudejbjes. Qa boni Muhammedi a.s. Muhammedi a.s. thuhët, kur pejgamberi a.s. shkruj marveqen, tha Bismillahirrahmanirrahim. Gjdo marveshje, gjdo leta, gjdo sen muslimani, fillon me bismillah, po?
Suhejli tha, mos e shkruaj Bismillahirrahmanirrahim. Pejgamberi tha, si ta shkruaj? Ai tha, shkruaje Bismike Allahumme. Me emr, në emrin tëndo Allah. Kështu e kishin mushrekët. Mos e shkruaj Bismillahirrahmanirrahim. Shkruaj qysh dojmë na. Atëre çka? Pastaj pejgamberi shkruaj, pastaj pejgamberi shkruaj Muhammedur Rasulullah, Muhamedi dërguari i Allahut, Suhejli tha. Sigur unë ta pranoj se ti e i dërguar, atëherë nuk do të kisha kundështuar. Unë s'po të pranoj si pejgamber. Atëherë Muhamedi alayhis salam heki Muhammed Rasulullah. Çfarë tha? Nga Muhamedi i birë Abdullahut. Hajde gjuni pejgamberin alayhis salam tash. Gjuje. Thuaj që se ka pranu Muhamedi alayhis salam pejgamber lëkun. Thuaj që se ka pranu ajetë kuranore, Bismillahirrahmanirrahim. Hajde gjuje, unalën. S'ka argument. Më thonë fakti gjallë që Aliu radhiyallahu anhu kishte argument para prakisht nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Pastaj thot, kjo është me të cilën Muhamedi biri Abdullahut ka bërë paqe me Kurayshit. E largoi fjalën Rasulullah. Pastaj thot Allahu thot në librin e tij, padyshim që tek i dërguari i Allahut, ju keni shembullin më të mirë për ta ndjekur ato që shpreson Allahu në ditën e fundit dhe që e kujton Allahun shan. Koni ki shembull? E ki shembull Muhamedi alayhi salatu wassalam. Nëse në kësi raste balafaqohesh, nuk do thot se ti po e mohon ato që je. Por se nuk po ta pranojnë ata. Pastaj nëse thu Muhamedi i biri Abdullahut, a ki rajnë diçka? Jo. Si është po thu Muhamedi i biri Abdullahut? Kaq. Pastaj thot, pastaj Alir dërgoj të kata Abdullah ibn Abbasin. Njerion më ditur, apo? Komentatorin më ditur të Kur'anit për me shku me debatu tek Khawarijët. Abdullah ibn Abbasi shkoj dhe debatej me ta. Thot, unë shkova me të, kur hymë në mes të ushtrisë të tyre, unë grit Ibnul Kewa, duke unë bajtër hudve njerëzve, a ju tha, që ishte kundër Abdullah ibn Abbasit, o bartës të Kur'anit. Ky është Abdullah ibn Abbasi, ndërsa thot, kush nuk e njeha të, unë do t'ja prezentoj për mes librit Allahot. Ky dhe populli ti, ky dhe populli ti, për këtë, ka bërë isharet, ajetet kuranore kanë bërë isharet. Për këta, kanë bërë isharet, ajetet kuranore. Për këta, pas ka folë Allah subhanahu wa ta'ala kundër Ibn Abbasit dhe grupit ti. Allahu musta'an. Me çfarë ajeti? Thot, ata thanë, ata janë më të mirë, a janë më të mirë zotat tanë apo ai? Ata nuk e sollën këtë shembull vetëm si polemik. Ata janë njerëz ngatrastar. Kujt i tha? Belhum qaumun khasimun. Ju me dëvërti, këta janë popull nga të restar. Kush janë popull nga të restar, si pas Khawarijve, i bëna basi me shokët e ti. Allah në vësta. Një të njohë dhe Khawarijët sot e bëjnë me muslimant. I shpallin mushrik, i marin ajetet e mushrikve, dhe ja godosin muslimanve. Apo? Ato janë për mushrikt, ndërsa këta, ja godosin muslimanve. I lonë të qeti dhujtorët, dhe i godosin muslimanat. Kështu e kanë traditën ata nga të parët e tyre Dhul Quwejsira. Pastaj tha, këthejeni atë prapa e shokët e ti dhe mos debatoni me të në librin e Allahut. Lene, mos debatoni me ta. Disa nga uratort e këtyre njerëzve, Khawarijve, thanë, jo marrëhet se me Kur'an na kim me debatua, dhe thanë edhe i qesim për toke me një aspekt. Pasha Allah, në gjithësësi, do të debatojmë me të me librin e Allahut. Nëse sjell të vërtetën, ne do t'a pasojmë atë. Dhe nëse ai sjell gjëra të pavërteta dhe të kota atëherë, ne do t'i përgjigjemi me po ato gjëra. Pastaj atë debatuan 3 ditë me Abdullah ibn Abbasin. 3 ditë debatuan. Me kon, me penën. Njëri i penës i cili ka bu dua Muhamedi alayhis salam për to që me qenë komentator më i miri Kur'anit. E ti po të me debatu me ibn Abbasin. Pastaj thot mesin e tyre, thot kur 4000 prej tyre u tërhoqen në ato mendime duke u penduar. Debatoj, 4000 vet u tërhoqen, u pendun. Kan qenë sinqert Allah. Alhamdulillah, edhe un pendu. Pastaj thot në mesin e tyre ishte edhe një edhe Ibnul Kewa, pastaj Abdullah i dërgoi tek Aliu në Kufe. Ndërsa të tjerëve Aliu dërgoi letër edhe ju tha. Mes ata që supenduan. Mes nesh edhe jush kemi marrveshje. Na nuk pi luftojmë, edhe pse për ata shu edhe djetartë kanë thonë. Khawarijët nuk luftohën me shpat për shkak të bindjeve të tyre. Mirë, por nëse ata shkaktojnë fesate, gjakderdhje, atëre luftohën.
Bindjet e tyre ata mund t'i fshifin, apo? Nuk luftohen. Luftohen atë aspektin me dije, mirë po jo me shpat. Por, nëse ata bohen si kur cubat dhe dalin i mbysin njerëzit, atëherë normalisht që ata duhet të ekzekutohen. Duhet të ekzekutohen për shkak të fitness dhe gjakterët që mund të shkaktojnë. Thot, mes nesh dhe jush le të mbetet marveshja, që të mos derdhni gjak të pafajshëm, të mos zini pritën rrugë dhe të mos u bëni zullum dhimmijunve. Dhimmijt janë popull jo musliman, ehlul kitab, jahudi krishter, që jetojnë brenda shëshrisë islame, që e kanë mbrojtën e kujt, e shtetit islam. Dhe nuk lejohet me imbyt këta grup njerëzish, edhe pse jenë jo musliman. E paguin ata gjizjen, një loj takse, apo, që është shumë simbolike, apo se është keqë kuptu puna taksës, disa historian që e përzin kretën që shqiptarët e kanë pranu islamin, shkaku i taksës madhe, shkaku i taksës gjizjes madhe, po se është e vërtit. Taksa e jo muslimanve është shumë simbolike, ma shumë japin musliman zekatin se sa taksë. Bile që shta Hoxha Adem, tha shumë ma letë, kanë shpëtuar jo muslimanët në atë kohë sepse se kanë pas obligim me luftu me perandorinë osmane, zbashku me perandorinë osmane për mi qliru vendet tjera, ndërsa kur e kanë pranu islamin, u këndash mu radhit me ushtrin islame edhe me shku me luftu. Apo kuptar? Ata shumë ma letë ata kishin me thonë, jo më se s'po dojmë na, por jo, fitrati, elhamdulillah, Allah ka dasht, të mire na ka dasht, edhe na ka ullëzu. Falendëromër Allah, subhanallah, midis Evropës, ej, midis këtë kufarve je i rrëthakum, ty Allah, subhanallah, tale, pot nëzirë për irësirës, pot qëtë në dritë, tash ti po gjenë kele fitë, edhe po folë, edhe po dhu, jo Turki më ka bo me dhunë, jo anë, jo gjizjarë. E, logike, e mëktë, logike e mëktë, subhanallah. Falendëromër Allah, ty dhe bëshnjaktë, të ka përzgjithë, të ka bo muslimanë. Qa po gjenë kele fitë, Allah? Gabime, po kanë mërë gabime, normal, kanë gabime. Edhe ta shka? Falendero Allahun që t'ka bo pjestartë këti umeti, apo? Pas ta e thot, nëse i veproni këto, atërë me luft, do t'u akthejmë marveshen prapa se Allahun nuk i do të rëthorët. Atërë Aisha i tha, o i bën Sheddad, vërtit Aliu i vrojë ata? A i tha pasha Allahun, a i nuk i ka sulmuar, deri sa ata fillun me zonë të prita, si kur cubat, me zonë të prita, njerës. Pasta i thot, a i tha pasha Allahun, thot, të derdhin gjakt pa fajshëm dhe të bëjnë zullum dhe mijunve, a i shë a tha pash për Allahun, ashtu ka ndodhur. Edhe dhimit kër i ka ngut, jo muslimanës, shteti islam u qu, edhe i ka luftu ata që mës mingut dhe dhimit. Apo? Numri havarijqve ishte 1000 veta në atë kohë, të gjithë u vranë, dërsa nga ushtria e Aliut u vranë 4 apo 7 veta si pas transmetuzve. Kishin fuqi të mira, po? Në mesin e havarijqve të vrarë ishte edhe El Muhaddaj Dhul Thedji, trupin e të cilët Aliu e kishte parë. Ky është ai njeri për të cilën ka paralemruar Muhamedi a.s. Me emër ka paralemru. Sa që Aliu radiallahu pastaj ju pushua zemra me një aspekt edhe uni shumë komat, sepse lufta është lufta, vëllah. Apo kuptan, ku qenë njerëz të vrarë, njeri besimtari nuk ka qef, apo kuptan. Mirë po, kure po, shkoje gjithë filonin me emën dhe mbi emën, atër u rahatu. Se vetë Muhamedi a.s. mi të regoj dhe i kuptej se është në të vërtetën. Apo? Thot qëfar? Thot në bas të haditit muslim, thot në kohën kur muslimanët do t'jenë në kundërshtime me styre, do të shfaqet një grup njerëzish të cilit do të i luftoj grupi që është më afër të vërtetës. Për Aliun është për qëllim. Pastaj thot, në fund të haditit thuhet se në mesin e tyre do t'jetë njëri i quhetur Dhul Thedji. Që kjo që e thamë, atër Aliu kishte filluar të kërkonde, ku në mesin e të vrarve e gjeti qëta. Apo, qëtë person i bëri sejsh dhe Allah duke falendëruar atë, Aliu me këtë e kuptoj se e vërteta ishte në anën e ti. E vërteta ishte në anën e ti. Ta që kemi vrasjen e prisit të besimtarve, apo Aliut radiallahu anhu. Pas betjes në Harawanit, në kohën kur situata u qetësua për 2 vjetë. Luftun, betjen në Harawanit, apo? Atëhere situata u qetësua 2 vjetë. Ata të cilët e kanë
vizion fitnen, vizion gjakderdjen, jo mjet, po qëllime kanë ata gjakderdjen. Sepse gjihadi, lufta, gjitha këto jenë mjete, nuk jenë qëllime, apo këmë tani? Që nëse nuk mund të arrit në qëllimit caktuar, atëre përdorët forca, si qdo qëtë që shë përdorë. Edhe këta që pretendojnë demokraci, munon me përhap demokracin me shpat. Pse me fjale, se han me fjale, hin me shpat. Po thomë, kushtimisht me shpat, se ta shtë ka me shpat. Atër qëfar, vizionat atë cilët e kanë fitnën, prap kanë me vazhdu me fitnë. U qunë tri persona, ja nisën me bisedu në me zveti. Shta për në bëjmë problem prap, në kanë mytë ata babalar ton, apo vlëzërit ton. Kanë me mytë, njoni tha Mulgjim, i bën Mulgjim, qëfar tha? Unë e tha Aliu në marë. Këj tjetër tha unë Muawijen, këj tjetër tha Amr ibn al-Asin. Tha, ata thanë me vrasin e tyre, ne do të afrohemi tek Allah, subhanallah. Me vrasin e tyre, ne kemi afru tek Allah, subhanallah. Po kemi marë, kemi rastë, na pidim. Pidim edhe sot. I vrajnë muslimat, dhe thot na pi afrohemi Allah, apo? Pi vrajnë mërtet dinët, apo? Ata të zëtë kanë bo rritë, pasta i thot qërë, thot, Abdurrahman bin Muljim el Moradi tha, unë do të vras Ali ibn Ebi Thalibin, el Berk e Temimi tha, unë do të vras Muawien, ndërsa Amr bin Bekir e Temimi, unë grit dhe tha, unë do të vras Amr ibn Asin. Ata ranë dakord që kjo të bëhet pas 17 netësh të muajt Ramazan. Ramazan me vra njerin, e, muslimanin. Edhe plus të shku namaz sabot në gjami. Edhe pi afrot Allah, s'panu tala me vrasje. Pastaj thot, Amri ishte në Egjipt, Muawija ishte në Sham, ndërsa Aliu ishte në Kufe. Se cilët u shkepën, apo? Ibn Muljimi e theri Aliun me një kam të helmuar, teksa Aliu ishte duke shkuar për ta falur namazin e sabahut. E theri me shpata, po. Pasi e theri Aliu tha, nëse shërohëm, unë do të jem argument kundër ti. Nëse vdes, atër vdis, vrisni vrasjen time. Vriteni ato, nëse unë e vdes, vriteni. Qëfar i tha Ibn Muljim? Tha jo, vëllohi, tha kur s'ki me qilu, ti kur s'ki me jetu, tha. Ti ki me vdik. Tha thune, një of e ku mojt shpotën te me atë thikën, a që amin thonë, në helm. Edhe kom me helm ato, ti ki me vdik. Edhe vdic. Vdic, Aliu radiallahu anhu, 7 ditë radhazi, thot e kam vën e helmuar, dhe thot këtë shpatën. Kur Aliu vdic, i bën Muljimit, ja prejnë dy duart, edhe thot janë zorën dy sytë. Por ai qëndron të duke dyruar. Shfar argument i fuqishë për havarësht, kur ta shohen që më shfar imani, thëjnë, apo vëllëtan. Edhe kur ja prejnë dy duart, sytë, edhe fillun guhën një këput, ja nisi me kajtë. Ha, tha, pëtutëshe? Ja, tha, s'pëtutëm. S'pëtutëm që pëm vrani. Tha, pëtutëm që po ri pa përmend Allahun azza wa jall deri sa të vdes. Subhanallah. A knep e mytë prisin e besimtarë njërin që ka përgëzu Muhamedi alayhisalatu wassalam. Pastaj thot, unë kam frikë të jetoj një kohë duke mos mundur ta përmend Allahun. Subhanallah. Ta në kohën me dhikër, ta në kohën me namaz. Sa që shenjat e sejdeve i kanë, këtu mbalë. Mirë po dalin nga islami, si shdel, shigjeta nga harku. Nuk ju hynë Kur'ani, nuk ju hynë ledzimi Kur'ani, për vetë se diri, këtu, stinë se kuptenë, ledzenë po se kuptenë, komentin nuk, ish po shijet, kanë mora jetët, ja kanë vesh Abdullah ibn Abbasin, bel hum kaumën, khasimun, ju e një popull nga të restarë, fitë në gjimi një aspekt. Jeni popull polemizues. Pastaj thot, subhanallah, kjo është devimi qartë, thot Allah në ruajt, kjo njeri derdi gjakun e një evlijajet Allahot, që ishte me pejgamberin a.s. Pastaj ka frikë se mos i kalon një qast duke mos e përmend Allah, ndërsa El Berk e goditi Muawije në kone namazit sabot, por vetëm e plagosi Muawije u shërua, por thuhet që kam betur steril shkaku i sulmi, dhe më thonë që e ka goditur kë. Aj që deshi të vrista Amrin, shkoj në gjami në kohë në namazit, por Amri ishte i smur nga barku dhe ishte imam tjetër kosh. Aj shkoj e vrau tjetër konin edhe i thakon e vrojte. Amrin dhe, jo më bëgjizgonë Amri.
anë e tha, deshte Allah, që shto, mësë me vra Amrin, me vra, që shëpa të emnin këtë jetërin, Harigjen. Thët, nuk e ke vrar Amrin, por Harigjen, aja këthe unë deshta të vrisi Amir, Amrin, por Allah deshti Harigjen, të tre kompletusit u vran. Të tret u vran. Këta janë soi Havarijve. Shkaku i kundërshtimeve me sahabeve. Shkaku i kundërshtimeve me sahabeve. Pse kanë ndodh kundërshtimet me sahabeve? Dihet që Talha, Zuberi edhe Aisha, radiallahu anha, e kanë pranuar khalifatin e Aliut radiallahu anhu. Dallimi mes këtyre treve dhe Muavija, çka ishte? E tham, këta të tret e pranuan kalifatin e Aliut. Ndërsa Muavija nuk e pranoi kalifatin e Aliut. Pse nuk e pranoi? Të katërtit e kishin qëllimin tek Othmani. Mi po, këta tret parit e pranuan, ky nuk e pari, nuk do thot, nuk ja jipte bejan pa i zën vrasësit e Othmanit. A i tha, ku janë vrasësit e djali gjajajit tim? Ku janë vrasësit e Othmanit? U përgjigjen së pari jep e zotimin Aliut ndaj si kalif, pas te kërko që të vriten vrasësit e Othmanit. A i tha, jo, Aliu le t'i dorëzoj vrasësit e Othmanit. Muavije mendonte se kishte forca në Sham dhe se këto forca do t'a bënin të aft për të marrë hak për vrasin e Othmanit dhe nuk do të linte gjë mangu. A i thoshte, nuk e jap zotimin Aliut derisa të mi dorëzoj vrasësit e Othmanit. Pastaj do t'ja jepja zotimin. Aliu konsideronte se spari duhet mi adhon zotimin, pastaj i gjejmë vrasit e Othmanit dhe sa të konsolidoj si shtet. Apo, Talha Zuberi ishin të mendimit me Muavijen dhe thoshin se Aliu radiallahu duhet të nëziton të t'i vriste Uthmanin. Apo, qëndrimi sahabeve rreth këtyre luftrave, sahabet u ndanë në tri grupe, vlazni. Grupi i parë thot ishin Talha Zuberi, Aisha dhe Muavije, të cilët thonin që duhet mi zonë vrasit e Othmanit. Grupi i dytë ishte i Aliut, apo, që thoshte duhet më konsolidu shteti dhe pastaj mi gjetë vrasit e Othmanit, dhe të tretit, grupi i tretë ishte që nuk përzin këtë fitne. Heq, kush nuk përzin këtë fitne? El Ahnef, Ibn Omeri, Sadi, Ebu Hurera, Usame, Ebu Bekër e Thekafi, edhe një njumëri madh i sahabeve. Sahabët më të mirë nuk përzin këtë fitne. Ku më përzin për subhanallah me vratë sahabi? Ku më përzin? Thot, Ibn Hajiri, thot, Taberiu transmeton nga El Ahnef bin Kajsi me senet të sakt se ai ka thënë pas rëthimit të Othmanit, kam takuar Talhane dhe Zuberin. Pedinin, a kemi spjegun dirësit e kaluara, që e rëthakun shpine Othmanit. Masi që e rëthakun, thot qëfar, e kam takuar Talhane dhe Zuberin dhe ju kam thënë, unë mendoj se Othmani kam u vra. Othmani kam u vra. Që kam e bo, masi që të vraot? Edhe Talha edhe Zuberi i ka thonë kapuni pas Aliut. Po të njëjtën një gjo, kur e kanë pyetë Dhajshin, ka thonë kapu pas Aliut. Që i bie që këta s'kan qenë kundër kali, kundër, s'kan bo huruq, s'kan bo kryengritje, mi amor pushtetin. Hafa këptani? Por se qëllimi ka qenë të këvrasit e Uthmanit. Kur këta sahab u nisën për në betejën e Gjemelit, i takoj El Ahnefi dhe u tha, pashallon, nuk do t'ju luftoj përdesa në mesin tuaj është nëna besimtarve. Dhe as nuk do t'a luftoj atë njëri për të cilën më keni urdhruar që t'ja jap zotimin për kalif. A kuptut? Dhe më thënë, nuk kam e luftu as me Aishën, nënën e besimtarve, po as me Aliun që ju vetëm keni thonë mi adhonë zotimin, apo? Masi që, po vdes Othmani, për mbysin. Që i bje, kjo ka qenë as njës nuk ka marë pjesë në as një luft, as me këta, as me ata. Më herët kemi përmleja dhe në fjallën e pejgamberit që i ka thënë Aliut, o Ali, vërtit ka me ndodh një gjë në mestej dhe Aishës, por ti silu butësisht me të më Aishën. Aliu i tha, u i dërguri Allahot, unë do të jem i keqe në këtë rast? Pejgamberit sasam i tha, jo, por kur të ndodh, atër dërgoj atër në vendin e sajtë sigurt. Kur ndodh ajo fitne, nere gruën time dhe qaj në vendin e sigurt. Qëndrimi i ehli sunetit, dhe këtu po e përfëndem, inshallah të ala, qëndrimi i ehli sunetit nda Abdurrahman bin Mulgjimit dhe vrasëse të Othmanit, Zuberi dhe Husejnit, imam dhe e biu thot, i bën Mulgjimin e konsiderojmë si një njeri për të cilën shpresojnë gjehenemin, por nëse falë Allah, atër e falim edhe ne. Vendimi më të është si vendimi mbi vrasëse të Othmanit, Zuberit, Talha, Sejdi bin Gjuberit, Ammarit, Harijgjës dhe Husejnit, ne denoncomi nga ata
që të gjithë dhe urejmë për hirë të Allahot, ndërsa qështja atyre ja lëmë Allahot subhanehu e teala, në anën e kujtë që ndronë e drejta rëth asaj që ndodhi mes sahabeve, normalisht që e drejta që ndronë në anën e Aliut radhiyallahu anhu, se pejgamberi sa sa më ka thënë për Amarin, se do ta vrasin një grup njerëzish të rebeluar, ndërsa për Havarijët thot, ata do të shfaqen në një kohë kur ka kundërshtime mes muslimanëve. Dijeni, hiç mos keni marr, nëse kur gjë s'keni marr mend prej këtij, s'keni nxjerr asnjë dobi prej këtij msimi, vetë që to mane në mend. Çdo herë kur muslimanët kundërshtohen, ka fitnë mes muslimanëve, Havarijët kanë me dal. Kjo është rregull. Kjo është rregull. Si t'ka përqari me një vend ca këtu muslimanësh, Havarijët dalin dhe shkaktojnë trazira, trazira. A dulin në Siri, u shkaktun, fitnet mes muslimanve, dulin Havarijët. Nërsa Shekhu Lisami Vëntemi e ka thonë, zhdoher një histori, kur me një anë kanë dalë Havarijët, në anën tjetër kanë dalë Shijat. Apo kur kanë dalë Shijat, në anën tjetër kanë dalë Havarijët, zhdoher e khli suneti ka hek për këtëre dy grupeve. Fatkecisht. Apo, kur Haseni, erdi pas betesës si fini dhe i foli Aliut, për atë që kishte ndodhur, Aliu i tha pashallon, nuk kam menduar se do të shkonte çështja deri këtu, të gjithë ishim penduar nga pjesëmarrja në ato luftra. S'ka pas që mendon luftra. Pejgamberi sa të sa me ka lavdruar Hasenin, djalin e Aliut. A di çka ka thonë? Thot, vërtet ky biri im është zotri, përmes ti Allahu Azza wa Jall kam i pajtu dy grupet muslimanëve. Kam i pajtu dy grupet muslimanëve, grupin e Aliut dhe grupin e Muavijës. Pra pejgamberi e ka lavdruar Hasenin dhe për shkak të pajtimit që do të bëj mes dy grupeve dhe nuk e ka lavdruar Aliun. Pshëni, nuk e ka lavdruar Aliun. I ka thonë që ti je më afër të vërtetës. Mirë po se ka lavdru se luft, subhanallah. Pastaj thotë sepse ai mori pjesë në ato luftra. Lavdrimi nda elit ishte për luftën që bëri në Nahrawan. Por, kur ishte plotësisht në të vërtetën kur luftoj kundër Havarijëve, askush nuk i piklua për vrasjen e tyre, madje të gjithë muslimanët u gëzuan për vrasjen e banorëve të Nahrawanit, Aliu i bëri sejdë falënderimi Allahut për vrasjen e banorëve të Nahrawanit, por çau kur luftoi me ushtrinë e Xhemelit dhe u piklua kur luftoi në Sifin. Pse çau? Sepse luftuan me sahabët, ndërsa i ron sejdë kur luftoi dhe i vrau në betejën e Nahrawanit deri në takimin e radhës me kalifati prisit e besimtarve, Hasan bin Ali, djali i Aliut radiallahu anhu, se si i pajtoj dy grupe të muslimanve, subhaneke Allahume, ve bihamdik, shhedu en la ilaha illa ent, estakfiruke ve etubu ilek, Allahu ju shpërbleft.